Urime Albin posti kryeministrit, urime Kosovë, qeveria e re, të vedishëm për proceset shumë të rëndësishme që po e presin Kosovën dhe shqiptarët brenda jashtë saj, angazhimi dhe kryerja e detyrës me përkushim të lartë jep shpresë se çdo sfidë do të tejkalohet në favorin ton. Uroj që qeveria e re të jep maksimumin për të punuar sa më intensivisht dhe që fjalët e dhënat shëndrrohen vepra në realitet. Urime Kosovë ka shkruar kryetari i Partisë Demokratike, Nagip Arifi.